Pasoja të tërmetit në qytetin e Shijakut pritet të shuhen deri në fund të muajit qershor. Aktualisht po punohet për 31 pallate e banesa të përbashkëta. E si pas banorve, punimet po kryhen si pas standarteve. Për djele po punojnë, jënë të po punë mirë këto, shka tjetër. Shumë mirë, po, ishala jetojmë, ti t'i këzojmë. Punimet janë shumë mira, pa e si mirë. Zdo gjo, ndaq palatet, ndaq këto punët e tjera pa e si shumë mirë. Nga bashkia të gjithë bonës e nga kalmarë, në të alë milikë sa jep shteti. Kryetari i bashkisë të Shijakut Elton Arbana thot se puna është në fazat e fundit, pasi deri tani janë dorëzuar 802 banesa individuale, 4 shkolla dhe 1 kopësht. Në bashkinë e Shijakut kanë mbaruar puna për ndërtimin e 802 banesave individuale, që të gjithë qytetarët e Shijakut sot janë në këto banesa. Gjithashtu kanë mbaruar 4 objekte arsimore dhe 1 kopësht. Ka nisur puna intensivisht për ngritjen e 31 pallateve dhe të 31 pallatet janë në fazën e muraturës dhe të suvatimit që brenda muajit mars-prill pjesa më e madhe e tyre do të jenë të përfunduar. Jo sipas VKM-s numër 5 aktit normativ numër 9, të gjithë familjet që kanë humbur banesën e tyre për shkak të tërmetit të datës 26 nëntor, përfitojnë banesën e tyre në bazë të certifikatës familjare. 660 familje pritet të strehohen në 31 pallate dhe banesat kolektive në ndërtim. Ndarja e hyrjeve pritet të bëhet në ditët në vazhdim sipas numrit të anëtarëve të çdo familjeje. Ndërkohë, që nga tërmeti i 26 nëntorit të vitit 2019 dhe deri tani, ata kanë marrë rregullisht bonusin e qiras.